kanë sfiduar problemet që kanë me gjymtyrët për të bërë pjesë e sportit. Në Lezhë është krijuar ekipi futbollit i të amputuarve, pjesët e cilit janë bërë një numri i konsiderueshëm personash. Ata zhvilluan ndeshjen e parë simbolike me ekipin e Tiranës, skuadër e cila është krijuar 2 vite më parë. Krimi këtyre ekipeve nuk ka qenë as pak i lehtë, ndërsa synimi është që nisma të shtrihet në të gjithë Shqipërinë. Para 2 vitesh kemi kriju një ekip futbolli në Tiranë për persona të amputuar, dhe ndërkohë që e kemi krijuar këtë, sot kemi ardhur me një qëllim që ta shtrim këto skuadra dhe në tërë Shqipërinë, dhe kemi ardhur në Lezhë për të krijuar një ekip futbolli këtu dhe për t'ja prezantuar personave se si luhet ky futboll. Synimi jonë është që të krijojmë edhe disa skuadra të tjera nëpër Shqipëri dhe të bëjmë një kampionat për personat amputuar dhe të nxjerrim një kombëtare shqiptare. Dhe synimi jonë është që ne të përfaqësohemi në arenën ndërkombëtare dhe në lojrat europiane të këtij viti. Dhe shpresojmë që të jemi gati deri në shtator. Personave ju kanë ndryshuar jetën në radhë parë dhe ndërkohë që ata duhet me nxjerr nga Gracka, nga Guacka ku ata janë, dhe kjo nuk është e lehtë. Për t'i thuar këtyre personave që hajde të lozësh futboll, ndërkohë që ata kanë 1000 halle të tjera në shtëpi, janë pjesa më e madhe janë pa punë. Ndërkohë që duhet i bindesh që okay, hajde të bëjmë diçka që të dalë diçka për ty nesër. Bashkë me Julianin ne tentuam që këtë nismën e tij, pra që ka nisur në Tiranë, ta shtrim, po themin gjithë Shqipërinë, edhe erdhëm Lezhë patjetër sepse kena nevojë që edhe Lezhë të ketë ekipin e vetë, në mënyrë që nesër pas nesër, pse jo, ndonjë nga lojtarët dalë edhe nga Lezhë që shkojnë në kombëtare, se qëllimi jonë është pikërisht kjo që të kemi një ekip kombëtar. Ne në fakt, për qënë sinqert, e patëm shumë vështirë për të evidentu njerëzit, është gjithmonë kjo problemi që njerëzit që kanë një problem tjilë, janë të amputuar, e gjërat saj natyre, kanë tendenzë që të myllën vetë vete. Edhe një prej arsyeve primare se pse Juli më së pari është marrë me këtë është pikërisht për t'i nxjerrë nga kjo guaskë dhe për t'i nxjerrë nga shtëpitë edhe për t'i thonë që patjetër jeta vazhdon, jo vetëm aq, po ju keni edhe me se të merreni, keni edhe aktivitete ndryshme për të bërë edhe jeta është e bukur gjithsesi. Sporti shihet si një mënyrë mjaft e mirë për t'i aktivizuar sa më shumë në shoqëri këto persona me probleme.